ku morën shumë vendime. Unë kam kënaqësinë të ndaj me ju dy prej tyre, të cilat kanë të bëjnë me turizmin mjedisin. E para është përmjet një akti normativ, qeveria shqiptare ka vendosur të krijojë një task force të dedikuar për inspektimin dhe kontrollin dhe shëndetësimin e të gjitha subjekteve, të cilat sidomos në zonat më turistike, për të përmirësuar infrastrukturën e trajtimit të ujrave të ndotur që shkarktohen në ujrat larës, që mund të jenë në det, në lumenj, apo në liqen, duke pasur parasysh që tashmë strukturat akomoduse, strukturat e shërbimit turistik janë të shtrira kryesisht në këto zona. Përmirësimi edhe si pas Agjencisë Europiane të Mjedisit, krahasuar me vitet e shkuara, për shembull po të bëjmë një krahasim nga viti 2015 në vitin 2022, ku kemi edhe, le të themi, të dhënat më të fundit për vit, është shumë i rëndësishëm, është shumë i dukshëm, në shifra nga 45%, vetëm 5% të ujrave larës kanë problematika tëlla, por ky është një proces evolutiv, sepse me shtimin e numrit të turistëve, po mbyllet viti 2023 me më shumë se 10 milion turist, edhe në momentet që flasim disa mijëra, dhjetra mijëra vazhdojnë të hynë në territorin e Shqipërisë dhe këtu flas vetëm për vizitorët e huaj, pa folur për turizmin vendas, dhe sigurisht një pjesë e madhe e këtyre lëvizjeve turistike qarkullojnë, funksionojnë në strukturat e shërbimit, bare, restorante, resorta apo hotele përgjatë ujrave larës. Kjo është arsyeja pse për vitin 2024 është punuar gjatë vjeshtës së këtij viti si përmarrje në shumë masave të tjera për përgatitjen e sezonit të ardhshëm turistik që pritet të jetë edhe më i shtuar në numër dhe në kërkesa, edhe një task force të dedikuar pikërisht për këtë aspekt. Është një akt normativ që vjen si propozim i përbashkët i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Ministrisë së Mjedisit dhe të Turizmit për të bërë një kontroll të rrept në të gjithë territorin, në këto territore të ujrave larës që u thash, në bashkëpunim me të gjitha subjektet private, të cilat sigurisht do duhet të bëjnë akoma më shumë për përmirësimin e shërbimit dhe për të ruajtur standardet që kanë të bëjnë me trajtimin e ujrave ndotës që prodhohen nga shtimi i lartë i popullsisë në sezonin turistik. Ky është vendimi i parë që doja ta ndaja me ju, edhe që ka të bëjë dhe që rështohet në serinë e shumë vendimeve tjera që kemi marrë dhe të veprimtarive të cilat kanë filluar që në shtator, si që është përgatitja e stacioneve të plazheve, aplikimi për cilat kanë mbaruar, si që është përgatitja e kategorizimeve, përgatitja e njësër vendimesh të cilat vinë edhe në lehtësim të procedurave për struktura turistike. Dhe këtu vit tek vendimi i dytë i qeverisë, një rishikim i një vendimi të Këshillit Ministrave që ka të bëjë me rregullat dhe procedurat për aplikimet që ndjekin të gjitha subjektet private në vlerësimin e ndikimit të mjedisë. Është në frymën e një tjetër iniciative që qeveria shqiptare ka marrë prej disa vitesh dhe që e kemi në evolucion që ka të bëjë me atë që quajmë procesi i deregullimit. Në këtë kontekst, VNM-ja, ose ndryshe vlerësimi ndikimit në mjedis, është një ndër procedurat që prek në masën gati 90% të gjitha subjektet private që zhvillojnë një aktivitet ekonomik, që nisin një aktivitet ekonomik, që ato që me karakter bujqësor, industrial, turistik e me radhë, deri tek ndërtimi, dhe të cilat në fillim të proceseve tyre si pjesë e procedurës marrjeve të lejeve, kanë dhe vlerësimin e ndikimit në mjedis. Nga të gjithë zbatushmëria dhe mbikëqyrja e këti procesi, por edhe duke dëgjuar shumë ngushësisht mendimin e sektorit privat, praktikisht është një procedurë ngarkuar, ku ka më shumë dokumentacion se sa është nevojshme dhe për më tepër, në paralel me gjithë procesin e digitalizimit që kemi bërë në shërbimet publike, një pjesë e këtyre dokumenteve nuk do t'i kërkohen më subjektit privat apo publik qoftë kur zhvillon një projekt,
por do të meren nga vet ekspertët, specialistët e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, si dhe të agjencive të varësisë, konkretisht Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura e kështu me radhë. Dhe shkurtojmë kohën e procedurës në fjalë nga rreth 60 ditë në vetëm 25 ditë dhe nga 23 dokumente që duhet të ngarkoheshin në sistemin online të aplikimit, shkojmë vetëm në 5 prej tyre. Pra, është një lehtësi shumë e madhe që i vjen në ndihmë të gjithë sektorit privat, por edhe sektorit publik, sa herë që bëhet fjalë për projekte zhvillimore. Do të vazhdojmë me të tjera vendime që kanë të bëjnë edhe në drejtë për drejtë me fushën e turizmit. Synimi është çka mund të bëhet nga vetë zyrat e shtetit, dokumente që i lëshon vetë shteti, nuk ka pse të sjellë subjekti privat, por do të garantohet nga autoriteti që jep lejet. Dhe po kështu, synimi i dytë është të nxitet investimet, të nxitet punësimi, duke ja ulëcuar jetën nga barrat e tepërta të burokracisë të trashguara nga praktikat të mëparshme. Këto janë dy vendime të fundit që doja të ndaja me ju dhe që të dyja shkojnë në mbështetje sektorit privat, por edhe në mbështetje të përgatitjes së një sezoni turistik që presim të jetë edhe më i shtuar, edhe me kërkesa më të larta, ku kemi besoj sfidën më të madhe për të përgjigjur me standarde dhe me shërbim.